Të dashur nxënës, përshëndetje. Ja ku po takohemi përsëri me mua mësuesën belgizare. Sot, nga klasa e dytë, në lëndën e gjuhës shqipe, do të zhvillojmë njësinë mësimore Roft Imaginata. Këtë njësi mësimore do të gjeni në libra tuaja faqe 70 dhe faqe 71. Unë e di se ju pëlqen shumë udhëtimi në hapësirë. Ju pëlqen ajo pjesa sidomos kur bisedoni me yjet, me planetin, kur eksploroni e tjera. Them që është një mundësi e mirë. Në qoftë nuk mund të shkojmë në realitet, mund të shkojmë përmes imagjinatës. Kështu na thot edhe poetja. Ju lutem për vëmendje dhe do të kënaqemi duke lexuar së bashku. Nxënës të dashur, fillimisht kam disa pyetje për ju. A ju ka ndodhur ndonjëherë të shkoni në hapësirë? Sigurisht është fjala duke imagjinuar. Dikush prej jush do të thot po. Edhe unë e di që keni udhëtuar në hapësirë. Dhe atë duke imagjinuar. Me çka keni shkuar? Si keni kaluar gjatë rrugës? Pra gjitha janë këto pyetje që lidhen me poezinë që do ta mësoj më vonë. Tani po shohim një fotografi shumë të bukur. Se si një fëmijë imagjinon një udhëtim në hapësirë. Shikoni me kujdes. A imagjinon si kur po sheh planetet të ndryshme, raketat të ndryshme duke levizur, yje shumë të bukur e tjera. Mandej, në fotografin tjetër, shohim se si dy fëmijë janë shtrirë në dy sheme dhe po imagjinojnë si kur janë ullur mbi hënën. Pra, pamja na tregon që është natë dhe fëmijët janë në hapësirë, pikërisht të ullur mbi hënën. Shumë e bukur kjo, a? Mandej, po shohim një kurishtar tjetër, apo një fëmijë tjetër i cili po imagjinon se po udhëton në hapësirë. Përmes mjeteve të ndryshme, ai është ulur në një pako, që realisht i duket sikur është ulur në një mjet që udhëton në hapësirë, dhe po shikon me shumë vëmendje dhe me shumë dëshirë qiellin hapësirën. Shikoni se si e ka vendosur dorën mbi botë. Mandej kemi një fëmijë tjetër, i cili duket sikur një astronaut i vogël. Ai me raketën e tij të imagjinuar natyrisht po eksploron hapësirën. Madje edhe fytyra i buzqesh, do me thënë që po e ndjen atë që po imagjinon. Mandej kemi një astronaut tjetër i cili është duke imagjinuar se me raketë po nisët nga toka, natyrisht me një shpejtësi shumë të madhe, ashtu si gjbojnë raketat. Po ashtu edhe fotografia tjetër na tregon të njëjtën gjë. Edhe fotografia e radhës na tregon se si fëmijët imagjinojnë duke eksploruar hapësirën apo duke udhëtuar në për gjithësi. Por, çka është gjithësia? E dini ju që është gjithësia? Sa po të dëgjojmë këtë fjalë, çka na kujtohet? Mundohuni ta gjeni para mësuesës. Natyrisht që na kujtohet se në gjithësi ka shumë yje. Mandej, në gjithësi kemi planetet të ndryshme, e njëri ndër ta është edhe Marsi. Planeti tjetër që na kujtohet është Jupiteri. Po ashtu e dim që gjithësisë ndryshe i themi edhe kozmos, pra gjithësia është kozmosi. Gjithashtu ne kemi shumë dëshirë të shkojmë në gjithësi. Po ashtu në gjithësi na dërgon shpesh imagjinata jonë,
Do më thënë, imaginojmë se sa bukur është të shkojmë në gjithësi. E dim që njerëzit që eksplorojnë gjithësin, quhen astronaut. Dhe raketa është ai mjeti i cili çan shumë shpejt gjithësin, dhe më thënë, ecën më së shpejti në gjithësi. Pra, poezia që do të mësojmë sot, titullohet Roft Imaginata. Nxënës të dashur, ju lus për shumë vëmendje dhe të lexojmë së bashku me mësuesen. Jeni gati të lexojmë? Fillojmë. Nuk e di, o fëmi, pse nuk ekziston. Një tren që me krah në Mars të dërgon. Të shkoj e të vi së paku çdo 5 orë, ne të shkojmë atje, këtu të vi një ashtoksor. Të drejtën e hyrjes ta ke çdo fëmi. Karburanti trenit imaginata ati. Të ndalet her pas here në stacione dëshira, të mbushet si me rrym nga ëndrat e mira. E vizitojmë Marsin, shkojmë në Jupiter. Takojmë miqëtëri, planet si sheqer. Në për galaktika fluturojnë vagon, yjet u busqeshin, u dhe mbar u thonë. Nuk e di o fëmi, por do t'ishte mirë, nëse do t'ulltonim për miqdo dëshirë. Derisa shkencëtarët bëjnë analizat gjata, ne fluturojmë kozmosin Roft Imaginata. Ju pëlqeu poezia? Unë po besoj që ju ka pëlqyer shumë. Pra është një poezi e radhës e shkruar nga poetja jonë shumë e dashur Drenusha Zajmi Hoxha. Sigurisht në këtë poezi keni edhe disa fjalë që ne nuk i kuptojmë dhe kuptimin e tyre e kemi të shkruar në anën e majt. Pra, fillimisht, na sqarohet se çka është fjala galaktik. Galaktik është tërësia e një numri shumë të madh yjesh dhe planetesh. Po shkencëtari, dini që është shkencëtari? Shkencëtari është ai që merret me studime dhe me hulumtime. Pra, kemi shkencëtar të fushave të ndryshme, por në këtë rast ne po flasim për shkencëtarët të cilët flasin për hapësirën dhe bëjnë hulumtime për të. Po kozmosi, që është kozmosi? Kozmosi është hapësira pakufishme jashtë tokës, do me thënë është gjithësia. Dhe fotografit në vazhdim na tregojnë se ne përmes imaginatës shpesh edhe bëhemi super njerëz. Pra, na duket sikur po fluturojmë. Dhe një moment tjetër, me dy shishe të improvizuara sikur se motor në shpin, shikoni sa imaginate bukur është e këtij fëmiu. Unë po besoj që ju ka ndodhur shpesh dhe duhet ta praktikoni edhe më shpesh. Tani kemi disa pyetje. Ku kishte dëshirë autorja të shkonte? Në qoftë se keni dëgjuar me vëmendje poezin, atëherë do ta dini shumë lehtë përgjigjen. A kishte dëshirë të shkonte në Hën, në Mars, në Jupiter, apo në Mars dhe në Jupiter? Çka mendoni ju, cila është përgjigja? Pra, autorja kishte dëshirë të shkonte në Mars dhe në Jupiter. Në ushtrimin e dytë kemi këtë kërkesë. Lexo vjershën dhe përmbledh me fjalët e tua udhëtimin e autorës Drenush në kozmos. Pra, ju më vonë do të përmbledhni me fjalët që se si e keni kuptuar udhëtimin e autorës Drenush në kozmos. Në të tretën, kemi këtë. Në këtë udhëtim imaginar, autorja do të shkojë bashkë me fëmijët.
Pra ju do të shkruani në fletore parashikimin e ditës që do të kalosh në për univers. Besoj që e keni marrë tashmë detyrën dhe obligimin që ju është dhënë, pra ju do të shkruani në fletore se si një ditë do të kaloni në për univers, që nga qasti që po nisëni deri në momentin e kthimit. Një shkrim mund të jetë kështu. Mua më pëlqen shumë gjithësia. Bashkë me shokët vendosëm të udhtojmë atje për disa ditë me anije kozmike. Pra, ju mund të vazhdoni si pas imaginatës suaj se si do të jetë tutje udhëtimi. Detyra 4 na thot që të zgjidhim një nga vargjet e më poshtme dhe të tregojmë se si e kuptojmë atë. Për shembol, kemi 4 vargje dhe ne do të zgjidhim njërin prej tyre. Një tren që me krah në Mars të dërgon, karburanti i trenit imaginata e ti, ne fluturojmë kozmosin roft imaginata, apo mbushet si me rrymë nga ëndrat e mia. Çka mendoni ju? Cila nga këto vargje ju pëlqen apo mund të zgjidhni? Unë kam përzgjedh njërën, por ju mund të përzgjedhni cilën ju të dëshironi. Unë kam përzgjedh ne fluturojmë kozmosin roft imaginata, që do me thënë se kozmosin mund të fluturojmë apo të udhtojmë vetëm përmes imaginatës. Uroj që kur të rritni të bëhet realitet tek ju. Detyra 5 na thot kështu. Përfitura një udhtim në qytetin e fëmijëve. Shprehe me fjalë ose me vizatim këtë udhtim si pas imaginatës sate. Pra, në hapsirën, që duket që është e zbrazët, ju do të shprehni me fjalë ose me vizatim një udhtim si pas imaginatës tuaj. Dhe në fund kemi një tabelë. Shikojeni me kujdes. Nga gjithajo që lexuam, do të shkruani pjesën që ju pëlqeu dhe arsyen pse ju pëlqeu. Për shembull, në qoftë se ju ka pëlqyer vargu ne të shkojmë atje, këtu të vini jashtë toksorët, ndoshta ju ka pëlqyer për faktin sepse doni që të ndroni planetet për një kohë të shkurtër. Apo ndonjë varg tjetër që juve ju duket më interesant dhe ju ka pëlqyer më së shumti. Do me thënë, në anën e majt, do të shkruani pjesën që ju pëlqeu, kurse në anën e djath, do të shkruani pse ju pëlqeu ajo pjesë. Të dashur nxënës, besoj si ju pëlqeu poezia që mësuam sot. Bashkë me këtë pamje të bukur nga gjithësia, ju përshëndes. Mirë pafshim, deri në takimin e radhës.